Por ju kujtoj që është një hap për te edhe programit elektoral të atyre që nga që e din që zvin kur pushtet, mund premtojnë gjithçka që nuk testohet. Pra paga minimale në të gjitha programet politike të partive politike në Shqipëri, pa llogaritur partinë e Nart Ndokës, sepse nuk kemi konsultuar me programin e saj, ishte maksimumi 38.000 lek në vitin 2025. Pra 380.000 lek të vjetra. Sot ne kemi vendosur që në fund të prillit paga minimale për të gjithë ata që jetojnë me paga minimale të jetë 40.000 lek dreja ose 400.000 lek. Dhe kemi vendosur që jo vetëm kaq, por për të gjithë ato kompani në sektorin e prodhimit që kanë problematika kontratash lidhura dhe të cilat rëndohen në mënyrë të befasishme nga kjo rritje që është e kombinuar me sigurimet shoqërore dhe shëndetësore, ne të paguajmë drejt për drejt nga buxheti i shtetit sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të atyre që marrin pagë minimale në këtë sektor. Dhe jo vetëm kaq, por kemi vendosur që në vitin 2025, kur objektivi i programeve elektorale të gjitha partive politike në Shqipëri, e përsëris këtë jo për në një arsye tjetër, por që mos na dalin na bëjnë ato që sidoqoftë ata do t'i bëjnë, ka qenë, siç thash, 38.000 lek max, në 2025-ën paga minimale të jetë 45.000 lek. Pra, brenda 2 viteve, pra në fund të prillit të 2025-ës, të gjithë ata që marrin pagë minimale marrin pagë 45.000 lek. Dhe në çdo hap ne do të financojmë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të diferencës. Pra deri në fund të viti, ne do paguajmë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore të diferencës nga paga aktuale tek 40.000 lekë. Pastaj nga 40.000 lekë ke 42 apo 3.000 lekë, pastaj nga 42 apo 3.000 lekë 45.000 lekë. Kjo do të thotë që tani në javët muajt vim do të kemi një rritje të përgjithshme për të garantuar që paga mesatare nuk qëndron aty ku është, sepse duhet mbajmë një balancë midis minimales dhe mesatares. Kështu që jemi duke rishikuar tani të gjitha pagat, të cilat do të psojnë rritjen e tyre.